Pse punëtorët në Zvicër s'kan pagë minimale? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Më 18 qershor, 69% e votuesve të Zyriut pranuan një propozim të paraqitur nga sindikatat dhe partitë e majta për të futur një pagë minimale për orë prej 23.9 franga në orë, e cila arrin në 4.000 franga në muaj. Sipas Oliver Heimgartnerit nga Partia Social-Demokratike, paga minimale do të lehtësoj shumë nga ata që preken nga pagat e ulta në këtë qytet. Paga minimale do të lehtësoj shumë nga ata që preken nga pagat e ulta në qytetin e Zyriut, punonjësit në zinxhiret e ushqimit të shpejt, kompanitë e pastrimit dhe ata që punojnë në shitje me pakicë, thot Heimgartneri. Paga e re duhet të hynte në fuqi nga viti 2024, por tani do të duhet më shumë kohë që kjo masë të zbatohet. Pse po ngec vendosja e pagës minimale? Kjo pasi shoqatat e punëdhënësve kanë bërë ankesë në gjykatën e rrethit kundër kësaj mase. Arsyeja e apelit është të dihet nëse komunat lejohen ligjërisht të miratojnë pagat minimale, tha Nicole Berendon, presidente e shoqatës tregtare të Zyriut. Nëse çdo komunitet ka pagën e tij minimale, kjo do të çojë në situata absurde. Në njërën anë është procesi demokratik, por nga ana tjetër është sistemi ligjor. Nuk mund të votohet thjesht për gjithçka, dhe atëherë kur shumica thot po, ligji shpërfillet haptazi, thekson ajo. Barandum po i referohej faktit se nuk ka legjislacion kombëtar për pagën minimale në Zvicër dhe përrjedhoi nuk ka bazë ligjore për të, edhe pse disa kantone kanë një ligj të tillë në librat e tyre. Pse Zvicra nuk ka një pagë minimale? Në vitin 2014, vendi mbajti një referendum kombëtar nëse do të vendoste pagën minimale në 22 franga në orë, por masa u refuzua nga 76% e votuesve. Ata dëgjuan paralajmërimet e qeverisë se zbatimi i një pagash të caktuar do të ishte i dëmshëm për ekonominë e begat të Zvicrës, pasi do të rriste kostot e prodhimit dhe do të rrezikonte vendet e punës duke i lënë jashtë biznesit kompanitë më të vogla, të cilat nuk mund të përballojnë rritjen e pagave të punëtorëve të tyre. Në realitet, shumica e punëdhënësve në Zvicër paguajnë paga që të i kalojnë shumën minimale të kërkuar, shkruan Albinfo. Çfarë do të ndodhë tani në Zyri? Futja e pagës minimale do të vonohet ndërkohë që gjykata e rrethit po shqyrton ankesën. Ndërkohë, Zyriu nuk do të mund të zbatoj këtë masë dhe mbetet për të parë nëse do të jetë e mundur të zbatohet në vitin 2024, si që ishte planifikuar, nëse do të realizohet. Ku janë vendosur pagat minimale në Zvicër? Si rezultat i votimit, 5 nga 26 kantonet e vendit kanë vendosur paga minimale që variojnë nga rreth 20 deri në 24 franga në orë, në Neuchâtel, Jura, Ticino, Gjenevë dhe Basel City.